si quesh? Jam Aida Dolce nga Prishtina. O, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Çfarë do të këndosh? Do këndoj Maria Carey Without You. Shumë mirë bërë ti që ndalë se filloj. Iku treni, iku. Mua më pëlqeve edhe pse një përgjedhja për një këngë kaq të madhe nuk e di sinqerisht nga të erdhë, sigurisht që je fanse. Mendoj që është një performancë shumë korrekte. Aida, më pëlqeve se si e trajtove këngën. Është një këngë që ngelet në kohë, është e vështirë. Më pëlqen se si i kape notat e ulta dhe se si i kalove vështirësitë me notat e larta. E trajtove mjaft mirë. Ndërsa unë Aida mendoj që ti ke potencial vokal, emocionit ti bëri punët jo shumë të lehta sot. Po vjen keq për këtë sepse pash diçka te ty. Mua më krijove një diagram emocioni interesante në momentin që u ule, pastaj në ngritjen e refrenit. Në pjesën e dytë të refrenit zëri u zbardh pak, gjithsesi unë do të them po. Një po të vogël. Do të them jo sot. Aida, për të dhënë zemër që dalësh shumë më mirë në performancat e tjera, do të them po.